Një përkujtim gjatë krejt rrugës për gjithë bashkëluftarët që sot nuk i kim, veçantia e kësaj sot ka qenë përkujtimi i 25 vjetorit të rënjes herojt kombit Ilir Konushevci Margimi, i cili ka qenë arteria, kyqja, ai konektimi këtyne bazave të cilët mrena këtyne ditve jemi të i shenju me qëllim që këto baza të mbesin gjithë mund të gjallë, në kohën kur nuk jemi ne bashkëluftarët e tyre, këto do të qëndrojnë, pika tjera do të qëndrojnë dhe do të jenë një referencë për gjeneratat e reja se liria nuk është fitu let, ka qenë një sakrificë shumë e madhe për këtë që po e gëzojmë sa. Te kjo është familje e Xhem Jakupit, na ke marrë shumë këtu. Është ndër bazat e para tu që kesh si kem pas, vitet 96-97, e ka vazhdu 98 e dinë për fundim të luftës. Si sot me shi në natën ke marrë, sot ke marrë rrugë ditën. E kanë pa këta sot që ishin me neve, qëfar rrugë e ke marrë. Na ka ndodhë ka 3 net, se na ditën se mundzofë më jetë në për këto male, për shkak pushtuzve. Na sot ke marrë 12 orë, 10 orë më varë dhe i këtu, natën ke marrë 20 orë, 30 orë, sot dashtë 10 orë, 8 orë më jetë natën, e kur ke marrë që kjo shpina ka hapë derën. Pa që të bazë të që kesh, nuk di edhe, që jem të folë për fillet para bazat logistikës, nuk di pasit bazë ku këshim rri. Oshë një dhe bazat e para që na kem pruar ma tim këtu, prej këtujt, shpëndon në kretë Kosovë, një blanins, në prekazit, atë mjashori ka shku, prej qëtujt ka shkuar ma tim. Për neve sot do konë një emocion i veçant, kem bo një rrugëtim, kem kalu, herave të kalume, sidomos në ato vitet e heshme, vitin, fillim vitit 97, po dhe 98 e tutje, e përkujtum rrugën, ka kembo me Ilirin, po në këtë marshim të Liris, që e kem qujt, marshimi Liris Mërgimi, na me këtë marshim kem përkujtu edhe Adren Krasniqin, Gazmend Imirin e fshatit për nëshec, që ka qenë ndër pjestarë të heshëm, i kem përkujtu të gjithë shokët dëshmorë që janë ra anë kënd kufinit, tu fillu me Luan Haradinin atje, me Muj Krasniqin, nindrat a bashkëftetarë tanë dhe të Ilirit, Agim Zenelin, Bari Fazliun, në tre kufinin Kosovë, Shqipëri, po dhe me qindra dëshmorë të tjerë që kanë dhonë jetën në për këtë kufi të sjellë armatim për luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Pra këta ishin ata djemë të cilat i rënun këto kufi, edhe sot na enëm lirëshëm. Në atë ko, këtë rrugë e kembo ditën, e kembo natën tani, është hera e parë që këtë rrugë e kem po ditën. Në përfundim të këti marshimi, nësot e zbulum këtë plak këtu, si shaj respekti për punën edhe kontributën, që e ka dhonë Xhem Jakupi si bazë e parë që ka qenë e UÇK-së në këtë rajon, sidomos që ka fund i vitit 1995, ku për herë të parë ishte Zahir Pajaziti, ai i cili ka vu kontaktet me këtë familje, që nga jo ko, kjo ka qenë një bazë shumë rëndësishme. Pastaj, pas rënjes së Zahirit, prap ka vazhdu me Ilirin, me Adrianin, e me shumë luftetarët të tjerë. Ishte baca Xhem këtu edhe krejt familja jo, që i ka prit pjesën matë madhe të krejt pjestarëve të hershën të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Të gjithë ata kanë kalu në për këtë shtëpi këtu, edhe për herë plaku ka qenë shumë i brëngosën, mos për në ndodhë diçka qoftë të familja ti, qoftë edhe në rreth. Në ka prit me shumë dashamirësi, kem pas ushqim, kem pas bukën këtu, po edhe plaku është vetë ai i cili në ka përcjell për herë deri lartë atje në vjeshkë. Urime plak, po të thëmë plak se kështu të kem qujtë edhe atëherë, po djali rije, konë atëherë, djali rije sotë.